Përshëndetje, në këtë orë mësimore do ju tregojmë se si mund të bashkojmë dy kolona të ndara me tekste në një kolonë të vetëm. Nëse ndërtoni këtë tabel, ju mund dërgoni first name dhe last name edhe me copy paste. Por kjo do ishte e pamundur nëse do bëj fjalë për shumë të dhëna. Le ta ndërtojmë këtë me anë të një funksioni, duke selektuar në pjesën All dhe të thrasim emrin e funksionit concatenate dhe OK. Nëse shikoni, për momentin kjo është e përbërë vetëm nga dy tekste. Por nëse ti klikonte tekst dyshi, ato mund të shtohen nga 1 deri tek 255 karaktere. Thotë që janë 255 stringje. Nëse ne klikojmë, pra po të shikoni, ato janë duke u shtuar deri tek 255. Të gjitha këto ajo i njeh si tekst, pra si një string. Le t'i referohemi stringut të parë. Klikoj në tekst 1 dhe po i referohem adresës B3. Shfaqet adresa, teksti që është përfshihet brenda dy thonjzave. Ndërkohë, first name duhet t'i vendos një hapësirë, një space, e vendos brenda thonjzave dhe vendos një space. Më pas, këtë gjë e bashkangjis me last name. Nëse brenda thonjzave do të vendosësh një operator tjetër, për shembull do të vendosësh presje, mund të vendosësh edhe presje. Nëse ne klikojmë te qeliza e last name, shikoni që outputi i saj është emri dhe mbiemri, pra është full name. I japim OK dhe shikoni rezultatin. Më pas, le ta kopjojmë këtë formulë duke shkuar në këndin e djathtë dhe duke tërhequr mausin e majt me rëshqitje dhe automatikisht shfaqet. Nëse ti ke ndërmend të ndryshosh diçka, mund ta ndryshosh në formulë, por nëse ti do të ndryshosh vlerat e first name ose të last name, automatikisht ato do të ndryshojnë edhe në formulë. Nëse ne do t'i kishim bërë me copy paste, ky ndryshim nuk do të pasqyrojë. Për shembull, në qelizën B3, ne po ndryshojmë vlerën e saj, po vendosim një emër tjetër. Shikoni që në adresën e saj, pra në formulën e full name-it, ky ndryshim u pasqyrua.